Për 21 vjet, Interex është zgjuar më herët se të gjithë të tjerët. Çdo ditë, qindra histori kryqëzohen këtu, pa e vënë re kurrë. Diku mes rafteve, dikush ndalet, jo për të zgjedhur, por për të kujtuar. Ka vende që nuk ndryshojnë, vetëm rriten bashkë me ne. Dhe ndërsa vitet kalojnë, raftet, shportat dhe njerëzit kanë ndarë më shumë se produkte. Kanë ndarë kujtime. Nuk ka të bëjë vetëm me ne, por me të qenit pjesë e 21 viteve të historisë së dikujt. Sepse këtu, edhe një listë e thjeshtë blerjesh mund të kthehet në një kujtim. Urime Interex, 21 vite ekstra mirë, ekstra.